Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjodhi disa nga mjekët më të njohur për çpalosur programin e qeverisë së ardhshme për shëndetësinë. Gjat një diskutimi të hapur, kreu i opozitës ju shpjegoi mjekëve shqiptar disa nga pikat kryesore ku mbështetet programi për shëndetësinë. Fillimisht Basha evidentoi problematikat e shëndetësisë në këto 8 vite të qeverisë socialiste. Hapi i parë do të jetë finalizimi i projektit të kartës pacientit, me anë cilit pacientit do të jepet liria të zgjedh vetë të gjitha hallkat ku duhet drejtohet për të marrë shërbimin përkatës. Nga mjeku familjes te specialisti tek institucioni spitalor ku ka nevojë për kujdes. Dhe sot mund ta themi me gojën plot që në veçantë sa i përket shërbimit terciar, situata pra spitaleve, situata është në kolaps total. Hapi i parë, autonomia e vendimarrjes dhe konceptimi i spitalit ndërmarrje. Mjekët, pjesa më e madhe e tyre shefa shërbimesh në QSUT, dhan vlerësimet e tyre për programin, por edhe sugjerimet e tyre në lidhje me atë se si duhet veproj qeveria ardhshme me shëndetësinë. E para njëherë të ç'bëhet ky tmerr që është bërë, po them për spital se nuk i di ambulancat, ku drejtojnë koordinator, administrator, drejtë me të bëjë që nuk i merr vesh që s'kan lidhje me mjekësinë. Asgjë nuk mund bëhet në qoftë se doktori kthehet në top leshit, sikush ka lënë rrugës i fut një shelm. Dhe asgjë nuk bëhet, nëse pacienti shikohet si klient. Nuk ka dëshirë njëri për të ikur nëse trajtohet mirë në vendin e tij. Kështu që këtu fillon që në rini. Në 2000-shin kur jam kthy unë nga Franca, tan mileti ikte natën. Unë u ktheva për bana gabim u ktheva. E them për ditë. Pasi dëgjoi shqetësimet e eksperteve më të mirë të shëndetësisë në vend, Basha tha se angazhimet e tij nuk janë premtime, por masa konkrete që synojnë të vendosin stabilitetin në sistemin shëndetësor dhe të frenojnë hemorragjinë e mjekëve dhe infermierëve shqiptar. Kemi vetëm angazhime të një plani i cili funksionon si i tërë. Asnjë prej angazhimeve nuk mund të qëndrojnë vetvete.